Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala şerefin enbiya ve'l murselin. Vabat. Fillimisht e falënderoj Allahun Azza wa Jalla i cili na mësoi që sot jemi këtu vend. Elus Allahun Azza wa Jalla që Allahu ashtu siç na bashkoi sot, na bashkoi në xhenetin e tij. Me lenë Allah pa mos fol diçka rreth asaj që folëm ligjëratën e kaluar, do të pa ndonjë parajyrje veçantë do të vazhdoj me pjesën ku mbetëm. Jemi duke fol për vizitën e smurit, ku si pikë e radhës me lenë Allah Azza wa Jalla është çfarë pëlqejet për vizitorin të veproj momentin kur shkon të vizitoj të smurit. Do thot, kemi të bëjmë sot diçka me personin i cili shkon edhe viziton. Çka pëlqejet ajt veproj, çfarë duhet thot prej lutjeve dhe prej doave që kanë në sunetin e pejgamberit të Allah Azza wa Jalla, edhe si duhet që ta trajtoj të smurin edhe si duhet që të cilët me të. Qështja e parë që e kam përmendu le motë, si pikë është, personi kur shkon të vizitoj të sëmurin, du të azjet kohën e përshtashme. Do thot, du që tjetë një kohë përshashme që i përshatët të sëmurit, jo që i përshatët vizitorit. Përshak se më pyqë këto është i sëmurit dhe sëmundja e ti dhe shëndetit ti. Në kësi raste, du të me pas kujdes kur shkon e viziton, përshak se nga njeri sëmurit nuk është në gjendje të mirë, ose ka mundësi me qenë me dhimbje, ose ka mundësi që vizita jote tjetë penges për kurimin e ti më shpejt, ose ti pengoj thjesht. Thuhet për Imam Mahmetin Rahimullah, që shkoj kur e vizitoj një të sëmur në Ramazan, shkoj e vizitoj në mbrëmje dhe thoshte Imam Mahmeti që gjatë Ramazanit i sëmuri vizitohet në mbrëmje. Njëherë i than për një person që është i sëmur dhe i than që filani është i sëmur, ishte dyku perëndimi i diellit, tha i sëmuri vizitohet, ishte vera, tha vizitohet, tha në mbrëmje. Këto dy rastet Imam Mahmeti që kanon, ndoshta imami e ka pos për qëllim shkaku i Ramazanit, do thot që njeri mos ta largoj vetën për ibadetit, ose ndoshta shkaku që mos ta ngarkoj vetën, atëre nuk ka pos mjetet transporti, sikur se tash janë ma komode, ashtë ndoshta me hes pak ma gjatë edhe ka qenë edhe nxet, e ka thonë ma mirë është natën, edhe për atë për normalisht për smurin, se nga njerë, kur ashtë edhe nxet edhe ka njerëzi brenda aty, nëse nuk ka, do thot, kondicioner, atëherë është problem për atë të sëmurin cili nuk mundet për me duru dhe te për shtes, edhe nxehtësinë që e lishon trupin njeriut. E kështu, në kësi rase, do thot, preferohet me qenë natën. Normalisht, tash, ndoshta kushtet janë më të mira, edhe ka mundësi me vizitu edhe ditën, ka mundësi me vizitu edhe në kohë tjera, nga njerë, kufizot vizita, shkaku i spitalit, ta kufizon me orë caktume, do thot, qëllimi është këtu e mira e të sëmurit. Ajo krejt do thot poenta është që të vizitohet i sëmuri kur është më e mira për te, që mos dëmtohet edhe mos nëndohet në asnjë lloj forme. Çështja tjetër, prej asaj që pëlqejet, është personi i cili viziton t'i dërgojë ose t'i çojë të sëmurit ndonjë dhuratë. Qëllimi i dhuratës është ajo që ne e veprojmë ose ka qenë te ne edhe traditë, kur nonët e tonë ose babalartë e tonë për para kur shkonin vizita i dërgonin smurit do thot pëmë ose perime ose do thot lëngjet ndryshme bilen për para normalisht kushet nuk kanë qenë matë mira ekonomike e kanë bletë matë mira në masë që nëjton ose e kanë rujt për rase tila ja kanë qutë smutin edhe kjo thuhet që të smurit i jep knaci edhe e gëzon zemrën e ti aja është i smur ndoshta nuk ka dhe nuk pi po më e mira është nga njëherë në këtë formë do thotë ta gëzosh se ja lehtëson atij çështjen e tij dhe do thotë ja lehtëson do thotë atë problemin e tij dhe normalisht i jep optimizëm i përçon do thotë një lloj optimizmi në shpirtin e tij që të ngritet moralisht sadopak edhe ta tejkaloj problemin që e ka me lenë e Allahut subhanehu ve teala. Andaj pëlqejet inshallah dhurat nëse normalisht ekziston ai mundësi se personi i cili është në kom ai as nuk dëgjon as nuk di, po atëre familjeve është nëse ka ndonjë rast që ka nevojë për diçka, po i sëmuri nëse ekziston mundësia për me hunger dhe me pi, atëra është mirë mja dërgojnë ndonjë dhurat ose nuk ka shpa tjetër dhurat e cila o pihet, diçka tjetër e cila më vonë do ta shfrytëzoj me lenë e Allahut subhanehu ve teala. Çështja tjetër është kur hy personi i cili shkon vizitë është mirë për me hyrë dhe me dalën pa e lëndu dhe pa shqetësu të sëmurin. Fatkesish ne kemi po shpesh raste, po flas për neve, kur kemi shku te i sëmurin, ma shumë e kemi shqetësu dhe kemi bo problem se sa që e kemi vizitu dhe e kemi reatu. Do thotë shkojmë kalabalëk, shkojmë ma shumë veta edhe nuk kujdesemi për gjendjen e tij edhe shpeshar e angazhojmë me pyqet ndryshme edhe nga njerë besa dhe e friksojmë. Do thot kemi raste të tilla ku i themi se simbolli është i smupin do një smunjë, do thot
para një njove edhe i njoni case mund kështu si ti, po ndrojjet. Adi do thot atina mo t'i jaupe dhe shpresen edhe, ai, normalisht e pak ader nuk vdes, po do thot ashtë ti si e trajton edhe si cilësh me atë. E do thot ashtë mirë që njëri kur t'i një t'i e me edukat edhe dole prej aty me edukat. Hej do thot nëse ko një vojt një ka një, mos shkojnë do thot shpesh edhe mos t'bëhen kalaballak që mos lëndotaj. Prej pikave qira është ajo që përqet është për shpejtimi i vizitës. Unë e përmenda që nuk ka hadith i cili aludon që kur duhet që të vizitoti së muri. Pandaj nuk ka imi e përmenda ligjëratën e kalu me thoshti që gjdo kohë, gjdo ditë, gjdo periud lejo që të vizitoti së muri. Ajo që ka ardhë që e cek Enes ibn Malik që e ka përmend Imam Ghazaliut e Ihya Ulumuddin që pejgamberi Allah ka thënë që të vizitot pas 3 ditëve hadithi është i shpikur. Është i fabrikuar, nuk ka të bëjë thotë me hadith vërtet. Edhe prandaj thonë ulemat që kjo çështje lidhet me atë kur është më e mira për smurin. Ajo që ka në hadith është i dhamarit kur i smuri do të thotë smurët ose kur njeriu smurët auiduhu vizitoje. E këto thonë ulemat që pëlqejet për shpëtimi. Normal sa më herët më mirë për shkak se njeriu ka mundsi ndoshta më shëru për disa ditë edhe pastaj tumbe edhe shpërblimi përveç rasteve më specifike. Kur ka operacione më të rënda të cilat janë operacione kirurgjike, e nga njëri smuri ka nevojë për pauzë ose për pushim, pa vizitën kësi raste, inshallah e vonon vizitën me lene Allahut të zogjën. Ajo që përqejet qeter është, si që përmend edhe marat, vizitorit du që përqoje optimizëm. Edhe të ngritë moralisht personin cili është i smur për shak saj, ai ka do thot nevojë për atë. E kur i fol fjalë të mira dhe kur jef, kur i fol fjalë shpresë me lenë Allahut ai gëzohet. Pejgamberi Allahut azza wajel siç ka në hadithin e Ibn Abbasit, pejgamberi Allahut shkoi te një beduin ta vizitoi dhe fjalët e pejgamberit Allahut azza wajel kur shkonte te Isamuri ta vizitoi ishte labes tahurun inshallah. Do thot s'ka gjë me lenë Allahut pastrim. Kjo fjalë s'ka gjë, qëllimi është do thot mos u mërzit. Se sëmundja jote e cila ka ardhë është rahmet me lejnë Allahut. Allah Zotë në këtë formë dëshiron që të pastroj edhe që të shlyje gjunat edhe mëkatet e tua. Në këtë formë mos u mërzit se ndoshta syt e tu duket që është diçka e rëndë, duket që është e vështirë, ki siklet, ki përjetimet jo të mira, e hum do të shihen për ushim, për pije, i hum shumë gjëra, po me lejnë Allahut mos u mërzit, se kjo është diçka e cila kalon, edhe plus asaj çlyhen gjunat me lejnë Allahut. E normalisht në këtë formë kur besimtari e përgëzon atë smurin, ai ndryshon çështja e tij, edhe normalisht që do të qetë më ndryshe dhe do ta trajtojë më ndryshe edhe problemin e tij. Prej pikave të tjera, do thotë kjo është ajo që pëlqejt. Kur shkosh te smuri, ti thuash la bes tahurun inshallah. S'ka gjë pastrim inshallah. Prej pikave qira është përgzimi i të somurit me shpërblimin e durimit, sabrit. Normalisht, durimi është diçka që ne e posedojmë, po ne dalojmë njëri me qëtëri, nuk kemi njëjtë. Edhe këtë e dëshmonë realiteti jonë, shkaku i sprova që neve na vinë. Ko njerëzit që bëjnë durim edhe janë durimtarë, me të vërtet durimtarë të nëjë. Ko njerëzit të cilët bëjnë ma pak durim, ko njerëzit të cilët ndoshta dhe fare nuk paraqesin durim për kundrazi, ankon edhe kjo e zemron edhe Allahun azza wajel. I sëmuri i cili bën durim edhe shpreson shpërblim, me lejnë Allah shpërblimi i tij është shumë i madh. Është mirë që besimtari ta përgëzojë personin i cili është i sëmur. Edhe ka probleme me sëmundje kur shkon ta përgëzoje me shpërblimin që ka me marr me lejnë Allah për durimin e tij. Prandaj pejgamberi Allahu azza wajel e përdorte këtë metodë, është metodologji profetike. Shikone, merrni ato mësime që ka përdorur pejgamberi Allahu. Se metodologjia e tij, trajtimin e njerëzve dhe për kujdesa për ngjenjet e tij janë do thot diçka që sot e modit shkenca ende i trajton dhe ende mundon që t'i zbulojnë ose i trajtojnë se si në atë periudhë i ka vepruar ky njeri. Do thot as për kujdes te mase për ngjenjat e qerve. Ka qenë njeri i butë, ka qenë njeri i cili normalisht shpallja i ka ardhur, por Allahu xhel e ka përgatitur për pejgamber, ka qenë i tillë. E pejgamberi Allahu ta xhel kur shkoi te një grua e cila ishte Ummu Ala. Ummu Ala i tha, ja Ummu Ala, je sëmur. Apo në fakt do thot, kur hyri ta jo, tha përgëzoj ja Ummu Ala. Përgëzoj sepse sëmundja e muslimoni që e godet, me lena lot i ja shlyen ati gjunat si kurse zjarri që e pasron arin edhe argjentin nga papastërtia. Do thot ari dhe argjenti kur shkrijet i dalin ato qopat e papastra, i din do thot argjentartë dhe artartë, e kështu do thot besimtari
pastrohet me lejnë Allahut prej gjunave momentin kur është i sëmur. E kur sëmurët atëri bien gjunat me lejnë Allahut. Do thotë që është përgzim. Edhe përgzim prej anës pejgamberit Allahut, kjo neve normalisht për çdo të sëmur, për çdo të sëmur, kjo është diçka që egzon edhe normalisht që jep edhe shpresa edhe më shumë me lejnë Allahut azh xhel. Po ashtu ajo që dihet që ka do thotë në sonetin e pejgamberit Allahut që shënojmë Buhariu dhe Muslimi, hadithin e njohur që nuk ka musliman i cili do thotë e prekat lodhja apo smundja apo shqetësimi apo pikëllimi apo lëndimi apo brenga, madje edhe një gjem që e shpon në trupin e tij me lejnë Allahut, atij do t'i bien gjunat. E do thotë para mendoj ti tash sa smundje, sa lodhje e ki, sa përjetime, sa brenga, sa shqetësime, sa pikëllime, sa mërzia, sa ato, gjitha me lejnë Allahut bien gjunat, pik pas pike, ndoshta Allahu do me t'i pastru gjitha ato, edhe në fund takohet Allahu xhel pa gjunahe, e kjo është ajo që besimtari e shpreson edhe e do, e ndoshta Allahu ta do të mirën edhe do prej teje që me ta dhonë atë grotë xheneti që ka përgatit për ty, që normalisht ka rasti kur Allahu e do një rob edhe ja përgatit një vend xhenet, veprat e tij janë pak, nuk mundet për me arrit ato vepra. Do thotë çka me bota tash Allahu xhel i çon sprova, i çon belaja derisa e pastron grat pas grate derisa ta arrije gradën e tij xhenetin e Allahu xhel që e ka caktuar për ta Allahu azza xhel. Po ashtu prej pikave qira, që pëlqejet është vizitorit ta pyetë ta sëmurin për gjendjen e tij. Kjo është një formë dëmshmërie dhe një formë që e bashkëngjen atë dhëmbjen e tij dhe gjendjen e tij. Pejgamberi Allahu ta xhel kur hyri te njëri ta vizitoi ishte në prag vdekjes së tij. I tha pejgamberi Allahu tha si je? Si e ke gjendjen? Do thotë kjo ka qenë tradita e tij. Kur ka hyrë te i sëmuri ka thonë si je, si e ke gjendjen? I ka thonë, ja Rasulullah, e shpresoj Allahun edhe kam frikë për gjunat e mija. Shikone, e shpresoj Allahun edhe kam frikë për gjunat e mija. E shpresoj Allahun në atë do thotë që kam mendim të mirë për Allahun në atë moment se është moment i rëndë. Edhe më nuk kam moment këthimi, më është agonia e vdekjes. Nuk është një moment ku ti ndoshta shpreson që të kthehesh edhe je më mirë. Ash momenti ku s'ka më, do thot je drejtu më ka Allah zogjel. Edhe thot unë kam mendim të mirë për Allah. E shpresoj Allah sepse kam gjunohë shumë. Edhe shpresoj që Allah të mi fali mu e gjunohët. E qëfar i tha pejgamberi Allah zogjel? Tha nuk bashkohen këto dy në një zemër të një muslimoni. Në një situatë të tilë si kur se kjo, veç Allahu ja jep ati atë që shpreson dhe i ja largon atë që ka frikë për isaj. E kuptuat? Nuk bashkohen këto dy. Friga dhe shpresa në një situatë të tillë, sikur sa situata e jote. Tash është momenti kur ti je duke dorëzuar manetin Allahut. Tash e shpreson Allahun dhe ki mendim të mirë për Allahun. Veprat që i ke bërë që Allahu ti ka pranuar dhe ke frikë për gjunat e tua që ka Allah mundësi me të ndëshku, sepse ti nuk e di se ka mundësi diçka me ndërhyjë në atë moment, momentin e fundit, edhe mes te dhe mes pendimit dhe ti shkosh Allahut azza xhel me një gjendje që Allahu nuk e do. E tha pejgamberi Allahut, kujt i bashkon këto dy në një situatë të tillë sikurse jotja, veç Allahu ja jep atë që shpreson, e që është xheneti i tij dhe falja e tij, edhe i largon atë që frikohet prej saj, që është xhenimi dhe dënimi i tij. E do thotë që në këto rase është mirë besimtari me pas mendim të mirë, edhe me pyet smurin se nganjëherë edhe pyetja jotja që ja bën atij, ka mundësi me i ndihmuse ndoshta nganjëherë e ke dëgjuar ndonjë ilaç. Edhe ajta të regon smunjen që e ka, e ndoshta e dit këtë gjuhë se ka qenë dikush i sëmur marat dhe mund është me ndimun këtë aspekt me lejnë Allah të zhjel. Aisha Radiolana e përmendet dhe thot, realisht, hadithin që e përmenda maharat, ligjeratën e kalume, që kur shkuan Medina, Ebu Bekri dhe Biladi e sëmurën, dhe e përmenda që pejgamberi Allah ka bo dua, ka thonë, o Zot, bëje Medinën dashur, sikur se Mekën, sepse kishte frikë se Biladi e sëmurën. Dhe filloi që të recitoi disa fjalë në formë poezie për dashurinë që kishte për Mekën, se nuk kishin kësi probleme ata në Mekë. Ebu Bekri kishte ethe edhe Bilal ishte i sëmur për etheve. E në këtë formë u frigu pe Ame Sasem edhe bëri dua, tha u zëtë bëje dashur Medinën për neve, si kurse Mekën bile dhe më shumë. Edhe pastaj u lut pejgamberi Allahu që Allahu t'japë bereqet në tregti edhe do të thonë shitblerë edhe poshtë do të thotë që Allahu ta largojë prej aty ethat edhe epidemitë që ishin në atë periudhë të shkojnë për Xhofa, që është diku 180 km mes Mekës edhe mes Bendirës. Do thotë që ka argumente të shumta që kanë ardhur që pejgamberi Allahu xhel i ka pyet ose kanë ardhur transmetime tjera që edhe prej selefit kur kanë hyrë brenda e kanë pyetur smurin si je edhe si është gjendja jote. Ajo që duhet me pas parasysh
çështja e parë, këtë rast, nëse personi është i sëmur, edhe personi ti bijet fikt, ose personi është në kom, në kësi rase do thot është mirë me e pyt familjen e ti, familjarët e ti për gjengjen e ti. Argument për këtë e kemi hadithin Ibn Abbasit, ku për pejgamberin Allahut ishte në prag vdekjes. Alia radiullahu anhu hyri mbrenda te ajë, edhe e po gjengjen e ti. Aliu e dinte mirë që pejgamberi Allahut sipas asaj që është gjengja e ti nuk është mirë. Kur doli jashtë, Aliu e pyetë njerëzit i thanë, kjo është ajo pjesë e argumentimit, i thanë si është pejgamberi Allahut. Do thotë si është gjengja e pejgamberit Allahut. Ai tha mirë. Ta shpresohet me lenë Allahut që të përmirësohet gjengja e ti dhe ti te kaloj dhe të kthehet pejgamberi Allahut. Çfarë i tha Abbas ibn Abdul Muttalib? E kapi për dorë se e din të ftyrën mirë të atyre Abdul Muttalib, fisit vetë se kur janë afër vdekjes. Po çfarë brengi kishte Abbas ibn Abdul Muttalib? E kapi për dorë Aliun edhe i tha ti, tha ti pasha Allahun të pas 3 ditve, tha do qesh i urdhëruar. Çfarë kishte për qëllim? Kishte për qëllim që ti, o Ali, ti pas 3 ditve do të ndroj jetë për nga meri Allah. Si pas situatës si është duke shku, do thot nuk i kam betë shumë, 1-2 deri në 3 ditë. Pas asoj do të vije një udhëhes qëtër i cili ti do të ndjekësh atë. E ky do në të me ditë se a ata janë ma meritorë që qenë udhëhes ta kenë khilafetin dorë, apo do të zgjidhë dikush qëtër. E Aliu çfarë i tha? Aliu nuk dëshironte që të kthej tek pejgamberi Allahut dhe ta pyese. Për shkak se nuk kishte interes për pushtetin, kjo është e para. Edhe e dytë ishte një çështje tjetër që Aliu e mendoi mirë dhe kishte atë parandgjenjen e tij që nesër mundet me ardh Aliu ndoshta në pushtet. E nuk shkoi për me pyet dhe i tha Abbas ibn Abdul Muttalibit, i tha, do thotë që kjo punë nuk shkon. Do thotë jo. Nëse e zgjedh pejgamberi Allahu do të vjen çështja ashtu ndodhi, u ndroi jetës gjatë Ebu Bekri. Aliu nuk ka pas ambicie pushteti. Po normalisht kur qepet, edhe ti e ndjen ato përgjegjësinë dhe e ka pas që është normalisht më meritori për shkak se a e ka ditë vetën edhe e ka ditë afërsinë që e ka pas se pejgamberin Allahut, atëherë normalisht e ka marrë. Jo që e ka dosht, jo që siç e paraqesin njerëzit që ka luftuar për pushtet, jo. Aliu nuk ka luftuar për pushtet. Të kishte qenë ashtu ndryshe, kishte qenë edhe historia. Ajo që dihet e Abbasit i intereson të kjo që mos vjen çështja deri te fitness se si shtot Ibn Timie më e mira 60 vite me zullum me pas një imam se sa një nat pa imam. 60 vite me pas një imam zullumqar i cili i bën muslimanëve zullum se sa një nat pa imam. Pse? Për shkak se kaosja shumë i madh. Duhet me pas njeriu mendje preci kur i gjykon çështjet edhe i shef gjërat. Ulemat, sidomos Ibn Timie, është dallun këtë aspekt. Edhe shumë pak kanë shkruajtur në aspektin e shariatit ose politikës në shariat. E ky ka qenë ose si është sharia që e ka Ibn Timie rahimullah, do thotë është një prej rradh librave ky edhe Izzuddin Abdus Selami do thotë që kanë shkruajtur shumë pak. Për shkak se duhet me qenë bajgi njëri një mirë me një shëriatin e Allah të zëgjerë, mi ditë, mi dalu gjërat dhe me ditë kur është do mirë dhe do bia. E thot i bënd të mija, ma e mira, 60 vite me zulum, se sa një natë, pa imam edhe kaos. E Abbasi donë të me ditë kush ka për me qenë, nëse janë ata, ta dinë. Nëse ju mbetet atyre mirë, nëse jo, atëherë inshallah e marrin do thot e zgjedhin një khalife. Qëtër dhe ashtu ndodhi, po Aliu, shumë ja tha një fjallë interesant. Aliu i tha që nëse hyjune, edhe më thot që nuk jam une, nesër njerëzit do të më refuzojnë. Edhe kjo është e vërtet. Se nëse Aliu kishte për me i, dhe kishte për me thonë që ti jo, po është e Ebu Bekri, njerëzit nesër kishin për me refuzu Aliun dhe nuk kishin për me pranu për khalife. Për shkak se kishin për me thonë që ky nuk është khalife dhe nuk uzonë më bëha khalife, se pejgamberi Allahut se ka bo. E do thot që kjo çështje është çështje që Aliu mirë e kuptoi këtë realitet. Edhe do thot ashtu ndodhi që ndodhi dhe ma vonë me të vërtet pejgamberi Allahut dhe gjelë ndrojit. Ajo neve që në interesohen këtë rast, për shkak se u zgjerova pak, është çështje do thot që e ka pyetur e ose kanë pyetur sahabët Aliun për gjendjen e pejgamberit Allahut dhe po ashtu edhe rastin e hadithin e ligjëratës kalumi i Mjomerit ku e përmenda, ku e ka cek Ibn Omerit që kanë qenë ulur edhe ka një encari, pastaj encari është ngrit, pasi që i ka përshëndet është ngrit, e pejgamberi Allahut e ka pyet për Sa'd ibn Ubadi, i ka thonë, o ti vëllai i prej encarve, si është vëllai im Sa'd ibn Ubadi, do ka qenë i sëmur, pejgamberi Allahut është interesu, edhe pastaj ka shku edhe e ka vizitu. Çështja e dytë në këtë aspekt është që është mirë, smu i sëmurit pyetët nëse ka nevojë diçka.
ka nevoj ai familia ati, se nga njerë ka rastet tila që i sëmuri është vërë kretë familia prej ati. E, nëse ka nevoj përmendim u qoftë në aspekt material, apo qoftë në aspekt fuqis ose dorës, ose ka nevoj dykush për më kujdes për familia ati, është mirë që të pyetë që të ndimoj sa të ka mundësi me lejnë e Allahut Azhuxhel. Pika tjetër, vizitorit që ka duhet që ta veproj është ta vendose dorën e ti të i sëmuri, kur e pyet do thot për gjendjen e ti edhe pastaj të lutet për te. Qëllimi është ky. Thotim një batali, thot, do thot që Rahimullah, thot, kur e merë, kur e ndonë dorën të i smuti, është një loj ja përshën një mesaj që atine që une bashkëngjej së mundjën tënde. Edhe unë jam me ty, edhe plus asaj e keni po kur ja vëndon dorën së murit a e ndjen një loj nëzëtsije dhe i përshën të a e ndzemën e ti një loj dashnije. Kjo e ndimot së murit në këtë aspekt. Qështja por, qështja dytë është, ajo që preferot është kur e ndon dorën është mirë për me bon dua për ta. Edhe për më lutë për ta. Ajo dorë e cila vendoset është dora e gjatë, edhe pastaj mundesh për me lutë edhe mi bon rukje të sëmurit. E rukje në kupton me shqiptu luqe, dua edhe me i lezu Kur'an. Te ne rukje është keq kuptu. Edhe rukje me ndohet që është diçka veçan, për diçka të veçan, e realisht rukje është për çdo sëmundje. Edhe vepro qoftë sëmundje trupore apo mentale apo shpirtërore. Nuk ka lidhje. Rukja është diçka leximi i Kuranit, është dua, është lutja, është dhikr. E do thot, është keq kuptuar dhe është keq përdorur fatkeqësisht. E do thot, kur i thutit të natë smutit me bo rukja, i tutu kujton se jo i smut për gjinve, jo i smut për mdel dhe një gjin, a i si dole me dole, ka me dole, inshallah, më së mërzit për ata. Po, inshallah, ajo që du të meditën, është mirë, do thot që preferot. Ta është shumë i do të me argument. Aisha të bintë të Sa'd. Sa'd ibn Abi Waqqas. Jo Aisha radhiyallahu anha, po Aisha e bija Sa'd ibn Abi Waqqasit. Ka thonë për babën e vetë që baba e ti ka qenë Mekke. Ka qenë i sëmurë, thonë ulemat, o ka qenë kur a shliru Mekke, o ka qenë në haqin e lëmtomirës. A sëmurë ka qenë Mekke. Sëmurët edhe gjendje ti ka qenë në rëndë. Shkonë pe Amiri Allah të gjithë të vizitoj. Sa'd e dinte e parangjente që kjo smundje e ti do tjetë problematike dhe ka mundësi shumë ndrojit. E i tha për Amerit Allah të zvugjel, ja Rasulullah, a ti la 2/3 trashëgimis time ti la për sadaka, 1/3 ta la për vajzën time, se e ka pasë vesh një vajzë. Shikoni, 2/3, nëse ti shemo tash i ke 100 euro, do thot 60 euro, se 70 euro me ilonën për sadaka, 30 me ilonën vajzë, si trashëgimi. E mirë thënë ulemot, para është ta krytë pasaj e përfundë që është në trashëgimis. I tha, për amësim, tha jo, i thajnë shumë. Tha atërë, jara që dha gjysë. Gjysën të lopë trashëgimi, gjysën të lopë të shpërndoj. I tha jo, atërë, tha, atërë, jara që dha 1/3 po e shpërndoj, testament, do thot 2/3 mbeten për trashëgimtarët. E këtu thunë ole më kështu. Për amësim, tha tamam, tha dhe 1/3 në shumë. Lejohet pasurin që e keti, nëse po supozojmë i ketë 10.000 euro. 10.000 euro lejohet 1/3 pasurisë tënde për me shpërndo sadaka. Për fukara, për të ngrat, për projekte do thot humanitare, pambarësisht asoj që këtë bëjnë diçka me mirësi. 1/3. Mirë po, thonë ulemot, këtu mos të përfshijen trashëgimtarët. Por shkak se trashëgimtarët e kanë pasurinë që do ta marrin prej trashëgimis që ju mbetet atyre. Mirë po, thonë ulemot. Pse pejgamberi Allahu e ka përmendur edhe 1/3 shumë? Qëllimi thonë është nëse ka shumë trashëgimtar, edhe pasuria që do t'ju shpërndat atyre mbetet pak, atyre më e mirë është mos me dhonë 1/3, po më pak si 1/3. A nëse ka pak, edhe atyre ju mbetet shumë, atyre 1/3 i shala me lina lot lejot për me dhonë për shak se pejgamberi lot e ka pohu, nuk ka bon problem, edhe pse ka thonë edhe 1/3 shumë. Mirë po me gjithat e ka pohu. E në këtë rast, Sa'di do thot e kalon trashëgimin e ti. Kjo qarta bën me dije se si duhet që të ndodhë pasuria muslimonit. 1/3 lejohet e pasurisë tënde nëse e ke shumën e përgjithshme. 1/3 me mund me dhonë për fukarat, për ngratë dhe për çështje që janë favorin tënd. E pjesa e tjetër do thot, pjesa e tjetër i mbetet trashëgimtarve. E atëre, pejgamberi Allah çfarë bëri? E mori e vendoi dorën e ti, te balli i ti, e fshiu me dorën e ti, ftyrën e ti edhe barkun e ti. Do thot e ka mbënu të dorën të bali, edhe pastaj pejgamberi Allah do më thonë e ka hes dorën të dhe ka thonë Allahum me shfi Sa'din. O Zot shëroje Sa'din dhe plocoje hijretin. Pse plocoje hijretin? Pejgamberi Allah e ka urryr personat që kanë bërë hijret për Allahun prej Mekës në Medinë me u kthin Mekë. Përveç se rasteve të veçanta kur kanë shku për umre apo për haç apo për ndonjë vizitë. Mirë po nuk ka dashur aty me ndrujet.
E i ka thonë o Zot, shëro, o Zot, shëro e Sadin, edhe plësoj zretin, nuk ka dosh me vdek me ke. Ka dosh për nga meri Allah që Sadi të drojë gjithë ku? Në Medine. E thot Sadi që e kam gjithë dorën atë ftoftin e pejgamberit, e kam gjithë në trupin e ti. Do thot, kjo është ajo që ta banë qartë me dijet, që pëlqet me morë me ndu dorën, te vendi ku i dhem, ku është i sëmur edhe pasaj do të me fërku edhe me u lutë për ta ose me i bo rukje me len e Allahut Azogjer. Do thot, kjo është prej sunetit po ashtu do thot është që besimtari t'i ulet të sëmurit të koka e ti, mos t'i ulet të kom të ti, se të kom nuk ka kur zhën fajde, funi funit të koka, se nëmaj t'i dush me bisedu me të nëlaj dush me full me ti, t'i rrit e kom, t'a jezi se asë në qënë kokën e ti, do thot edhe randon, edhe argument për këtë është vizita e pejgamberit që e bërë ati qifutit fëmijës që më vone pranë islamin, pejgamberi Allah do thot ulte, te do thot ulte koka e ti. Qështja që tërë është një prej argumentive është Aisha, e cila thot, pejgamberi sem kur dikush ankoj prej familjarëve, prej njerëzve, pejgamberi Allah e fërkonte me dorën e ti të gjatë edhe thoshte, edhe hibil bes. Rabben nas, washfi anta shafi, la shifa illa shifauk. Kjo është lutja që besimtari është mirë për punën. Çka do thotë kjo? Edhe hibil bes, me transmetim tjetër pejgamberi Allahut e ka marrë do thotë disa prentore familjes vet, e ka vendosur dorën e tij të gjallë, edhe i ka fërku ka thonë do thotë Allahumma rabben nas, edhe hibil bes. Washfi anta shafi, la shifa illa shifauk, shifa an la yughadiru saqama. Ka thonë, o Allahim, o Zotë im, edhe hi bilbes, largoje o Zotë këtë keqen, largoje këtë keqen se ti e Zotë i botëve. U është vjen të shafi, se ti me të vërtet je shëruës, shëro o Zotë im, dhe la shifak, se nuk ka shërim pa shërimin tanë. Do të shërimi i cili vjen, është në përputhje me kaderin Allahut. Ti i merë sebepët, shkon të mjeku, atë janë sebepi, ilaci janë sebepi, jo me thonë mjeku më shëron, ilaci më shëron, jo, mjeku kuron, nuk shëron, shëron Allah zë vëgjen, ilaci janë sebep, e kur përputhet kaderi Allahut, edhe sebepi atëre do thotë normalisht që vjen dhejtë shërimi. Pejgamberi Allahut e ka bë këtë luqe, edhe ka thonë o Zot që nuk ka shërues që të përveç te, ti ja i cili shëron, edhe shëroj me shërim plot që mos mbetet asnjë gjurmë e sëmundjes ose që shkaktohet ndonjë sëmundje tjetër. Ktu është përmend emri e Shafi, do thotë një prej emrave të Allahut Azza wa Jall, e përmend Ibn Hajeri rahimullah, thotë ky emër thotë është emër prej Allahut dhe kur do thotë realisht lejohet për me i thonë do thotë Allahu Azza me ndonjë emër që nuk ka shpërmend Kur'an. Thotë çështja e parë, Çështja e parë thot Ibn Hajeri, rahimullah, çështja e parë do thot nëse ka esencë, nëse ka bos do thot Kur'an. E normalisht ka, wa idha maritu fa huwa yashfin. Kum kursamuran ay mu mushurun. Edhe do thot normalisht nëse nat emër nuk ka ndonjë diçka që ajo don të met ose mangësi sepse Allah është i patmeta, do Allah është i përsosur dhe i plot fuqishmi. E do thot këtë mes argument ose përmend Ibn Hajeri rahimullah, thotë që në këtë rast e ka përmend pejgamberi Allahut, Allahu ka thonë që ente shafi ti je shëruesi. Do thotë kjo është një prej suneteve që preferohet për me vepru. Ajo tjetër që preferohet për me vepru është që mirë është për mja përmend momentet kur shkon te i sëmuri mja përmend të mirat e tij. Do thotë shikone, kjo nuk është duhet me ditë normalisht edhe njerin se nganjëherë ndoshta ka mundsi aty me veçan çejf edhe vet pëlqimi pastaj me shkatërru. Sidomos nëse është në prag vdekjes aty. Duhet me ditë se kujt je tu i thon, edhe kujt je tu i fol. Pa ajo që ka ardhur prej sunetit është që ka ndodhur një realitet i tillë, këtë ka vepruar Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Si shkon hadithin që shënon Imam Buhariu, Ibn Abbas i shkon e viziton Omerin radhiyallahu anhu, kur e therrin. Momentin që therret Omeri dhe shtrihet, do thotë mon e shihnin ata se vdekja është afër. Çfarë veproi Ibn Abbas? Ibn Abbas e pa që Omeri po shqetësoi. Edhe hyri brenda dhe i tha: "O Emiri muslimanëve, nuk ka nevojë pse mu shqetësu. S'ka nevojë pse ti me bëj galën. Për shkak se ti e ke shoqëruar pejgamberin Allahut. Dhe shoqërimi yt ka qenë shoqërim i mirë, i drejtë. Pejgamberi Allahut ka ndru jetë, ka qenë i kënaqur me ty. Pas atij e ke shoqëruar Ebu Bekrin. Shoqërimi yt ka qenë i mirë, ka qenë i drejtë. Ka ndru jetë Ebu Bekri dhe ai ka qenë i kënaqur me ty. O Emiri muslimanëve. Tha ti, tha pas atij, tha ti vetë je bo halife dhe i ke shoqëruar shokët e ti, musliman. Dhe e ke përsosur se ke qenë i mirë në shoqërimin e tyre dhe sundimin e tyre apo udhëheqjen e tyre. Edhe ata ti po ndron jetë, ata janë të kënaqur me ty. E i tha Omeri, i tha nëllë.
A që e përmendja tha që unë tha e kam qëshru, tha për amelin Allah, kja është dhënë ti që Allah Zogjel më ka dhënë, më ka fisnikru, më ka nderu. Do thot që shëshrimi për amelin të Allah ka qenë fisnikri edhe nderë. Nuk, Allah nuk e ka dhënë gjdo kujtë. Ka posë mundësi dhe ne jemi kemi prezent, për nuk ka qenë caktimi Allah. Allah i ka zhjith njerëzit e veçant, i ka zhjith sahabët. Për ndaj sahabët logaritën koka e vlijave dhe njerëzit matë mirë pas për nga merve të Allah të zhujen. E në këtë rast, Omeri e ka ditë mirë këtë realitet dhe nuk i ka hinë veç e në qejpë me thonë po, unë e kam qenë, ty sot ku me ditë dishka me bonë, e takon një person, më sëmë një hoqë, se do thotë më sëta glorifikum, do thotë se tash kanë fillu, do thotë njerëzit, ne udo bilat hinë, do thotë qëshet, ashtë problem, ajë fanatizmi, ajë ose dashurie, te për pa kontrol, dali jashtë kontroli, e do thotë, thotë po, unë e kam shëshru, mi po ka qenë dhënë ti prej Allah, mirësi, Allah më ka dhonë, më ka nderu dhe normalisht përgjithsi, edhe Ebu Bekri e kam posë, shok e kam posë dost, pastaj ka qenë khalife, tamam, ama ka qenë dhunti, ka qenë mirësi, që jem khalife, ka qenë dhunti, ka qenë mirësi, unë se kam kërku, po Allah më ka mundësu dhe ju më keni dhonë, për shak si normalisht ajse ka kërku qëshën e asoj, e thotë që kam frikune, ajo do thotë unë që kam frikë është, ti dhe shokët e tuaj Ibn Abbas. Tha pasha Allahun, tha mu paskon krejt dunjoja, mu paskon me ari. Ta kisha pos e du dhe kisha pos mundësi ta flijoj, në këtë moment kisha për me dhonë krejt, veç mës ta shofë dënimin Allahut i cilë është duke më prit. Apo shifë një omeni që i ka qenjë përzu me gjenet. E se ka liju vetën do thot që të një veç e në gjithë, me gjitha të fjallë që e ka thonë do thot Ibn Abbas ati. Njërë ka vepru Ibn Abbas i me Aisha. Bile Aisha në fillim nuk ka dosh me pranu. E ka ditë, ka thonë kush e Ibn Abbas, e ka ditë sepse ka. Edhe s'ka dosh me pranu, për gjali i motrës, Ibn Zuberi do thot i ka thonën që, oj të zeme, ashtë Ibn Abbas, ashtë shok i për mesesem, pozitë e ti, nomi i ti, në mesin e sobeve është i madhë, pranoje, ka qenë ashtë në pragun e vdekjes, Ibn Abbas i hinë. Kër i hinë Ibn Abbas, në më ishë ka pos pedhe, nuk ka pos kontakt direk, ka pos pedhe me satyre që i ka ndo, edhe i thot, ashtë kam frikë se ti do të më lafdrosh. E i tha, i tha Ibn Zuberi, i tha si ka për më lafdru. E din të Aisha, ne se hyni Ibn Abbas edhe i tha, si je ojnona e besimtarve. Edhe i tha, mirë nëse ja kam frikë Allah të zëvëgjel. Shikoni mirë nëse ja kam frikë, nëse ja kam tutë Allah të zëvëgjel. Tha, i tha, ti e mirë, tha inshallah, tha ti e gruja e pejgamberit Allah. E vetë mja gruja cila e ka martu beqare. Tha për ty, tha ka ardhë justifikimi prej 7 kaqijeve, Allahut ka justifiku edhe ka arsyetu për shpifjen që ta kanë bë. E atëre, pasi që doli Ibn Abbas dhe hyri gjali i motrës vetë, gjali Esmas, atëre do thot, i tha ati hyri Ibn Abbas dhe mi përmendit mirat e mija, ta kisha pas dëshirë që mos t'jem, mos t'eksistoj fare. E kuptuat? Kisha pas dëshirë që mos të ekzistoj fare. Qëllimi i përmendjes veprave të mira është që besimtarit ketë mendim të mirë, ti kujton veprat e mira që mos ketë frike e ti ta qojë dikun, ku duhet ndoshta ose me ka mendim të kesh për Allahun. Se nga njerë ja kujton ato që ta ketë një baraspesh, ta kesh shpresin edhe frikën, ta ketë në atë moment me lenë Allah të zbuqen. Pikë qëtër që preferohet vizitorit ta bëja është, që kujtoje do thot obligimin e sabrit smurit. Shikone, ka i sëmurit që ilë hambela ban sabër. Ndoshta smundja ti është atil ka i smut që e ka ndoshta një smundje të letë, po nuk ban sabër. Për shembull, i ka rënë një flamë ose një grip i vogël, një shpje që në kom. Do thotë, aman, ka njëri, ka smundje të rënda, po nuk i do gjotë zëri kur. E mirë është besimtari kur shkon për me vizitu një smut, është mirë me ja kujtuën se e ka obligim me ban sabër. Sabri është obligim funit. Edhe normalisht sepse shpërblimi është shumë i madh, Allahu subhanahu wa taala wallahu yuhibbu sabirin, Allahu do durimtar. Po ashtu thot Allahu inna ma yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab. Allahu i shpërblen durimtar pa kufi. Për sabër do thot shpërblimi i cili vjen prej Allahut është pa kufi, askush nuk e di. Mundemi me paradgjiku, me mendu, me supozu, mirë po asesi nuk ka caktuar diçka sa merr sabër për shkak sa me shpërblim sepse kjo është e veçantë për Allahun subhanahu wa taala. Allahu e ka veçuar për veti dhe Allahu është problem për durimtarët me shpërblim veçantë. Po ashtu thotë pejgamberi sasem, madhësia e shpërblimit është sipas madhësisë sprovës, belas. Thotë dhe pejgamberi Allahu thotë Allahu subhanahu wa taala kur e don një popull e sprovon. E nëse ata janë kënaqur ose kush është i kënaqur me sprovën e Allahut, atij i takon kënaqësia e Allahut. Kush është i zemëruar, atij i takon zemërimi i Allahut subhanahu wa taala. E normalisht kur ja kujton do thotë momentet durimin atë me lenin Allahut, pak aty jepet shpresa edhe normalisht i kujtohet që duroj edhe më tepër. Po ashtu prej pikave qira është
ndaloti së muri që të zemrot edhe ta shprehe zemrimin e ti, apo ta shoje do të thotë së mundjen që është më e keqe. Shikoni, keni po njerëzit kur së muren, zemron. Pse une, s'kam gjithë muë, shka mu bon kështu, po ta biznes, e po ta këtë, mundur prej kjo, mu bon kjo, po mirë. Kush ta ka dërgu së muen? Allah zë vëgjel. Pa Allah nuk e di për ti se ti a ki nevoj për familjen apo jo. Ti apo mendon që Allah zë vëgjel, ashtë neglijent, Allah në arrujt. Ti a mendon që Allah zë vëgjel nuk e di se ti ki nevoj për bizneset e tua. Normali që Allah e di. Pa Allah ta ka që, ashtë një sebep. Ndalu pak edhe kiri bunde tua. Ndalu pak me vetë vetën edhe korigje pak vetën. Plus asaj ka mundësi për me shos mujnë Allah në arrujt. Qfar fajt e qfar do bie ki ti nëse e shonë. A shërosh jo, bile për kundra se e zemron Allah në dhe ka mundësi me qenë kjo shkak për minë gjenimin Allah zhenë. Nuk e ti. E hadithin që e përmenda ligjerotën e kalumë, unë Musajba, po unë Musajib që shkon hadith, kur e pyti, kur e po për nga meri Allah që ajo dridhej prej etheve, i tha unë Musajib, tha ti po dridhesh, tha ja Rasulullah, ethet Allah mos i bekoft. Qëfar i tha për nga meri Allah? I tha unë Musajib, tha mos i shoj, tha ethet sepse ato i ashlyen gjunot birit atemit. Si që largon shakula e kovacit atë mbetjet e dryshkët, ose si pastrot, dhe të zgjarej si e pastrot në dryshkën e hekurit, në qatë fornë, dhe të bjën gjunon. Ato ethet kur të kapin të mamë, për në mjashtë, janë ethet do të tranda, më me gjithat, me lena lot, gjdo dridhje, gjdo dhemje që e keto, bjën gjunon, pastrosh, si kur se gjithet si bjën tokë. Po ashtu, ajo tre pikave që ndalot besim i sëmuri ta veproj, është ta shpresoj e vdekjen edhe ta kërkoj e vdekjen. Normalisht ka për njerëzve të sëllë, kër e kanë sëmundje në rond, e shpresojnë vdekjen ose e kërkojnë vdekjen. Shikoni, ka raste ku personi nëse nuk ka iman, atër është problem se shpesher ndodhë që të bëjnë vetvrasje, ose të kërkojnë të mbytet. Si që ndodhë disa vendet tash fatkesisht që e kanë leju që personat që kanë problemet tjo se pleqëria dhe dhe shdo përmjetu dhe moj nuk shkreson njetë kur gjo, në kësi rase do thot ma e mira, do thot unë me ndru jetë edhe me vdekë, ose jef familjarëvi thot për me mbytën. Normalisht ne jemi musliman, elhamdulillah, kemi besimin e fort edhe dimi që Allah nuk nga sprovën për te mundësive, edhe Allah zë gjele një frobin e ti mirë edhe di se sa ka mundësi me duru. Gjdo së mundje e cila neve na vjen, vjen si pas fuqisun dhe si pas imani ton. Ndoshta për ty është shumë e rëndë, për tjetrin është shumë e thjeshtë, është shumë e letë. Ndoshta së mundje e dikuj ti duket shumë letë, ati duket shumë rëndë. Të thotë, kështu është njerëj. Allah nuk e sprovon për te mundësive. Po ajo që duhet ti me bash sabri, edhe me shpresu shpërblimin Allah, edhe pse është rëndë. Ama normalisht gjenneti është malli i shtrejt. E malli i shtrejt normalisht kur shkon dikun e ke një shitore, shkon dikun një kushton 1 euro, kushton 100 euro, njëjtë gjë, po do thotë ndryshon cilësia, ndryshon prodhuesi, edhe normalisht që gjenneti është malli i shtrejt. Për me ble gjennetin, duhesh me bëhë sabër ma shumë. E në këtë rast do thotë me lejnë Allah, nuk ka nevoj pëse njeri me shpresu vdekin, po përkund razi e shpreson rahmetin e Allah të gjelë. Shkoj për amese se me vizitoj mingjën e ti Abbasin, kur ka qenë i sëmur, edhe ka shpresoj Abbasi vdekin në të moment. E për amese se i tha, o mingjën, tha mos e shpreso, tha vdekin. Tha nëse ti e i mirë, fejnkun të mohë, sinan, do gjone frasjoli, tha, nëse ti tha je i mirë, e Allah u të ashton jetën, ose nuk e ke gjelin për me ndru jetë, Allah ka për me të ashtu të mirën nëse ti vazhdo në mamon, se ti e njëri mirë. E të thotë shtot e mira pas të mirës. E ma mirë, mos shpreso se ndoshta ajo e mira që është, shtot edhe ma shumë edhe me shpërblimi ma shumë edhe i shodha e merë një grotë ma të lorë gjenetin e Allah. E nëse je i keqë, edhe Allah zë gjenë nuk e ka bo kaderin që ti për me ndru jetë, e atërë ndoshta kjo smungje e jo që ti pastron gjunot, e të përmirëson, edhe ti do thotë bënshi ma i minë mas asojna, pra nda i tha, mos e shpreso vdekin. E ka berazet shumë da ku kanë qenë njerëzit smut, sa falë. Po ka qenë atë shumë i sëmur, kur pas e mundjës e ka po vetës si ashtë realiteti, ashtë pendu, edhe pas taj ka fillu për me ufale dhe për me su që shje e ti. Ajo që du qëtër ta kemi parasysh, është vasijeti që du për me lonën për familjartë, për sabër, edhe të me qenë për shërbimin e ti. Shikone, kur është njëri i sëmur, ka smundje ku personit e kalon vetë malet, mirë po ka smundje që zgjatë ma shumë. Në kësi rase nga njerë familja do të thotë duhet ma shumë më kujdes për ta, edhe normalisht që porosia, që porosisin ulemot dhe që muslimoni dhe feja njën që në mësona që më kujdes për smurin, veçantia ta që janë ma ofër prej të prindjet e pushtë.
Çdo kujdes që i bëhet prindit është problem i Allahut. Nuk ka nevojë që të dëshpërohet askush për shkak se shikon ndoshta ti thu baba ose nona, ej, po urinojnë, nuk janë vetë dije ose pemojnë, po, më thikur i kon bebe, kur i kon fëmijë, kjo urinu. E njëjta, apo? Edhe ti kur i kon fëmijë, kjo urinu, po nona jote ti ka ndrur pelenët ose pampersët tash, edhe ajo i ka fllish durt me papastërti, po ka bën sabër. Edhe ke vjedhë dhe ke bo dhe s'ki dit me e, s'ka bo sabër me tyën, ke bon probleme, po ka bo sabër, nuk ka bërtit, e njeri normalisht me mush, fillonet që trallo, ka pak amendja, edhe ndryshuaj pak ai karakteri ti, ama sabër e ashtë ilaci maj mirë. Edhe plus aso e shprind jot fundi fundit edhe ashtë familjar jot. E porosia që porosit islami është sabër, edhe kujdes të veçan për ta. Kujdes maksimum, sepse shpërblimi me lejnë Allah të ashtimam, ndoshta kjo bje shkak, që Allah zogje me t'ingrit gratat dhe me fitu gjenetin, e Allah se baba normalisht kur kujdeset dhe nona, kur kujdeset fëmija për atë, ashtë gëzot, gjdo prind, kur e shef fëmijin e vetë që kujdeset për prindin ashtë gëzimi madhë, normalisht ti të më thonë ke eduku dhe ke mësu dhe fëmija jot ashtë rrugë drejt, a më shkam i bati kur ti e le babën me një qosh ose nonën edhe nuk t'intereson fare dhe i thuk ose e merë dikam për më kujdes për ta, ti fare nuk t'intereson për më kujdes për ta, kjo është e keqë normalisht, nuk në mëson neve islami ashtu. E porosia që porositët personi kur është i sëmur, do thënë për ata vizitorët ose antarët e familjes është sabri edhe normalisht kujdesi për te. Pika tjetër, për sot dhe me këtë për përfundim me Allahut, është bëjë lutje për vizitorit dhe të lutet për personin që është i sëmur edhe i ban rukjë. Unë e përmenda pak, a është një pjesë që pejgamberi Allahut një prej formave ka ndutë dorën, te boli edhe e ka fërku do trupin e ti. E ndonë dorën do të taj të isëmuri edhe e fërkon dhe e thu Allahumma Rabben Nas edhe hi bilbes u është fjente shaf, ila shifa uk, shifa en la ju gadi rëse kame. Tash është dryshet i shka. Tash është do më thotë pe amis ose kjo është dy mesene, të ndojmë kështu. Qështë e parë është luqja e dy që është rukja. Qështë e parë përse i përket luqjes thotë, Ummu Seleme, radiolana, thotë, kur shkoni të një person që është i sëmur, apo është në prag vdekjes së tij, ose te i sëmuri, folni mirë, thuni mirë, sepse me laqët thojnë amin për fjallë ju që i thoni. Kur qoni të një sëmur, kujdes ose kur shkoni të i vdekuj, të varrezit e keni po, është mirë gjatë krejtë rrugës, kur shkosh për me vorros, të vdekurin lutu, hajrë edhe folë mirë, sepse me laqët thojnë amin. Amin fjallëve tua që i thua. Nëse shonë, thojnë amin. Nëse lutesh kundër ti, thuin amin. Nëse thua zotë shëroje, o zotë fale, thuin amin. E do thot dush me pas kujdis. Do thot që me fol fjallë të mira. Unë mos edhe me përmend këtë, edhe prej sunetit ajo që pëlqejt, thot Imam Neviu, ashtë do me thonën që njeriu të thot fjallë të mira, edhe të bëje dua për vdekurin, edhe kërkoj falje, edhe kërkoj që Allah s'u t'ja lehtësoj ati. Pe a mesasem, si që cek Aisha, që përmend hadithin më parshëm dhe thot. Kur ka shkuën, e ka ndu dorën, edhe ka fërku trupin e ti. Edhe ka thonë, do thotë, Allahumme Rabben Nas, edhe hi bilbes, besa është sëmundje, o Zotë largohë sëmundje, ti e shërusi, ti e cili shëron shërimin dorën tonë, dhe o Zotë largohë sëmundjen, me shërën plot që nuk ka sëmundje, se nuk le gjurëm. E pon, do thotë edhe maharat. E përmendë dhe Ibn Xheri, pse ka përmendë, do thotë fjallën e Shafi, është bazu në atë, ka thonë, wa idha maritu fehu e jeshfin, është një prej bazë, do thotë duhet, pa që tërë me pas një themel, një bazë, në Kuran, që me morë, do thotë me nëzirë, ashtu si që kanë dhejë për amësem, emrin e Shafi, edhe këtë e përmendë. Edhe marët e përmendë, qëshën e Aishës vajzës Sad Ibn Abi Waqqasit, e cila ka thonë, që pejgamberi Allahut ka shku e ka ndut dorën e ti dhe e ka fërku trupin e Sadit. Ajo tjetër që ka ardhën, është e ka cekë për mesesem, ka thonë një hadith qëtër është, thotë nëse njerëju shkon e viziton të sëmurin, le thotë, Allahumme shfi abdeke fulanin, jen ka u leke aduen, o jem shi leke ila salat. Ka thonë, o Zotë, shëroje këtë robin tanë, i cili ky robë lufton me armikun, ose kundrejt armikut, për hirë tëndin, dhe shkon namaz për hirë tëndin. Do thotë, kjo është një prej luqeve që është vepru, dhe muslimoni mudet për me e thonë me lejnë e Allah të zbëshel. Poshtu la bes tahurën, inshallah, e përmenda merë. Dhe poshtu është një luqe tjetër, që është e mira për me e thonën, kur qkoje i sëmuri, te i sëmuri, me thonë një luqe që ka bo pejgamberi Allah të zbëshel dhe ka thonë ku shkon të një sëmur që ende si ka ardhë e gjeli. Dhe shpresohet që të qetoj me lejnë e Allah të zbëshel të thotë këtë luqe 7 herë. Es elullah el adhim, rabbel arshel adhim e një shvjek. Thot, es elullah el adhim, kërkoj prej Allahu të madhërishmit, rabbel arshil adhim, zotit arshit madh, e një shfjek të shëroj ty. Këtë e thot shtater,
thot vesa Allahu do ta shërojë nga sëmundja e tij. Kush e thot këtë lutje te sëmuri, me lenë Allahut shpresohet shërimi i tij. Kjo është pjesa e parë, lutja për rukjen edhe për atë pjesën tjetër inshallah ligjëratën e ashme që mos ta teprojmë, besoj që inshallah me kaq boll për sot inshallah vazhdojmë ligjëratën e ashme. Lutja Allahun që Allahu xhel të shërojë të sëmurët e muslimanëve dhe lutja Allahun që çdo të sëmur Allahu xhel ta shërojë me shërim plot dhe lutja Allahun që Allahu xhel t'u falë atyre gjunat, Allahu xhel t'u japë të mirë, t'u arritë gradat dhe lutja Allahun që Allahu xhel të i forcojë të japë shëndet. Kul kauli adhu astaghfirullah li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.